Për ndryshe nëse ne nuk reagojmë fare dhe se cili shikon jetën e vetë, se cili e ka privatësinë e tij, se cili nuk merret me gjërat që na rrethojnë, çka do të ndodhë? Atëherë zbret dënimi i Allahut Azza wa Jall për të gjithë. Edhe ai që është i mirë, edhe ai që është i keq. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Keni frikë nga dënimi i Allahut Azza wa Jall, i cili nuk bie vetëm në palën zullumçare. Kur të vjen dënimi, ne duhet të reagojmë. Pse duhet të reagojmë? Nga se dënimi na përfshin edhe neve. Kur zbret dënimi Allahut Azza wa Jall, i merr edhe të mirët, edhe të këqit, dhe e shet i pastaj një vërshim, i mori gjithë, një tërmet, i mori gjithë, një ngjarje tronditse, një tragjedi, çka do që mund të ndodhë, nuk i ndan të mirët edhe të këqit, i merr të gjithë. Andaj ne duhet të reagojmë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet: "Ja Rasulullah, a shkatërrohemi edhe ne duke pas në mesin ton të mirë?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Naam, po, shkatrimi, dënimi i merr krejt. Kur idha kathura al-khabath, kur të shtohet e keqja, që mos shtohet e keqja besimtarët, se cili me përgjegjësinë e tij në bazë të mundësisë, se cili duhet të reagon që mos shtohet e keqja."